To je zbog toga što želimo da se ovo suđenje... Mbrojtja Skënder Bislimit të akuzuarit për krimet të luftës ndaj civilve shqiptar nuk e ka kundështuar akt akuzën me arsyetimin se dëshiron një gjykim sa më të shkurtër. Megjithatë, Miro Delovic, avokati i Bislimit, propozoi ekzaminimin psikiatrik të të mbrojturit të tij. Siguran sam da ima problema sa psihičkim zdravljem. Sigur që ka probleme me shëndetin mental, ka probleme psikologjike. Delovic me pas ta se ka propozuar 3 dëshmitar të mbrojtjes. Predložili smo 3 svedoka. Kemi propozuar 3 dëshmitar. Koji će reći gde je okrivljeni bio tokom rata i pre toga. Bislimi akuzohet për krime luftet të kryer andaj civilve shqiptar, ndërsa ishte deklaruar i pafajshëm në seancën fillestare. Prokuroria e Ulekqit pretendon se Bislimi së bashku me 10 persona të tjerë ngritën një pikë kontrolli në udhkryqin e Fushë-Kosovës, ku maltretuan shqiptarët të cilët ishin dëbuar nga shtëpitë të tyre, 3 ditë pasi NATO nisi fushatën e bombardimeve. Prokurori pretendon se ka prova të mjaftueshme se Bislimi ishte së bashku me paramilitarët e tjerë kur u arrestuan Bujar e Haki Bajrami. Sipas prokurorit, Bujar Bajrami kishte pasur fat pasi ishte njohur nga shoferi i automjetit, një fqinë i tij serb, dhe ishte lënë i lirë. Fatin e njëjt nuk e kishte Haki Bajrami, trupi i cilit u gjet në një varez masive në Dragodan pas luftës.